Për ekipin e volejbollit të rriturave të Vllaznisë do të ketë ju pak vështirësi në këtë kampionat. Kalendari I kampionatit kombëtar 2018-19 e ka vendosur skuadrën shkodrane që në javën e parë përballet me të fortave të kampionatit. I tillë ishte edhe ballafaqimi I javës së parë, ku vajzat e reja shkodrane nuk arritën të përballonin përvojën e skuadrës së Tiranës. Nesja para ishte nesje shumë e fortë, me një ekip shumë fort, sigurisht ashtu edhe nesja 2, nesja 3, nesja 4 më radh, sepse ne jemi një ekip që punojmë gjithë ditës, por me një plan jo afat shkurt, po afat mesëm, sepse vetë përbami ekipit me vajza prej 15, 16, 17, 18, 17 në qënë ekipit, të të dërën që me punu me një plan strevitor afat gjatë. Unë jam shumë I knaqur prej impenjimit të unë, jam shumë I knaqur prej strevitjes, prej neshjeve, mënyrës e silos, në dëshirë që kanë, por në fund fundit kanë nevojë për punë, kanë nevojë për orë, kanë nevojë për shumë atë e për strevitje, dhe mendoj që me seriozitetin dhe punën që bëhet, këta do të mërin. Motej Kroqi bën të ditur se së bashku me kolegun e tij Adrian Mikopolo, me ngulmim që me një strevitje intensive, humbja pësuar në Shkodër, të kalohet sa më shpejt për t'ju rikthyer rezultateve pozitive. Në Shkodër është me ekipin e kampion baletin, pastaj vjen Mirdita e cila ka marrë lojtarë më të mirë të Shqipërisë, ka siguruar fonde për blerjen e tyre. Pastaj kena Partizanin, një ekip kampion, dhe ai ka bërë dy blemje, kështu që ne do të përballemi me këtë mundësi, me këtë forcë që kena me këtë ekipe, në që të dalim me faqebardhë. Për javën e dytë të kampionatit, Vllaznia, e drejtuar nga trajneri Mark Kroqi, përballet në transfert me ekipin Barleti Volej në orën 15 të së shtunës.